në studio, ne vjojmë flasim për eksperimentin social që kishte në qëndër të vëmëndjes një fëmi i cili kishte humbur dhe kërkon të prindrit, është zhvilluar si që thashtë tek parku i liçenit, reagimet kanë qënë të ndryshme dhe po i diskutojmë në studio. Unë duat ndale me profesor Tushin, cilin e ka mende në lidhje Skype. Pak më parë, profesor Tushi, po e pyesja edhe Suelen, duke qënë se ka një qasje ndoshta ndryshe të prindrve për mënyrën si silleshin dikur me fëmijët dhe si sillen sot. Dhe nga ana tjetër, një element shumë i rëndësishëm është edhe fakti që dikur duket se prindrit e kishin më të lehtë për t'i lënë fëmijët të ikni vetëm në shkollë, të luani poshtë pallatit, tani ka një kujdes më të madh edhe për t'i shoqëruar. Si ju duket ky ndryshim në kohë? Pa diskutim, unë jam dakord me analizën që bëri pak përpara kolegja, shumë e rëndësishme. Unë mendoj që janë dy gjëra që po ndikojnë në statusin e fëmijëve dhe eksperimenti e ka vërtetuar në këtë rast që unë mendoj që mund të bëjmë dy prerje të rëndësishme. E para, ka një problem që ka të bëjmë me një zjerim të individualizmit dhe të indiferencës sociale në shoqërinë tonë. Kjo shoqëria e turbokapitaliste, kjo shoqëria neoliberale që bivlerëson individin, veten, suksesin, dhe që izolohet nga marrëdhëniet sociale, pra ajo që thash pak përpara, rënje dhe dëmshmërisë sociale, është një term sintetik që duhet zbërthyer shumë, po nuk është rasti për të folur sot se çdo të thotë kjo ftohtësi sociale, indiferencë sociale, ky qëndrim që ajo që unë e them që është siguria e budallajit, domethënë që kur shikon një situatë të tillë thua, kjo s'ka të bëjë me fëmijët e mi, ka të bëjë me fëmijët atje te liçeni, po kjo s'ka të bëjë me fëmijët e mi, fëmijët e mi janë të siguruar. Dhe kjo siguri e budallajit, që është një sindrom që po hapet në shoqërinë shqiptare, ka zgjeruar pikërisht këtë indiferencë, e cila shkarkohet pikërisht mbi grupet e marginalizuara, sikurse janë edhe njëherë po e them fëmijët veçanërisht të moshuarit. E dyta, pa diskutim, ju po thoni që si janë raportet e prindërimit në të kaluarën me sot. Natyrisht në të kaluarën, me sa duket situata sociale ka qenë ndryshe dhe kuotat e prindërimit kanë qenë ndryshe. Në sistemin e kaluar, koha e prindërimit ka qenë më e gjerë, sepse njerëzit bënin një punë rutinore, shkonin 8 orë atje, 7 orë, 8 orë në punë, kreshin në shtëpi dhe kishin kohë të merreshin me fëmijë, edhe pse mund mos i kishin një urit e nevojshme, as psikosociale, as të karakterit pedagogjik, po kishin një lloj intuite, të themi të trashëguar, një stof edukativ tradicional të familjes shqiptare tradicionale, që ishte familje etike. Ishte familje etike me gjithë defektet që ka pasur, që ishte edhe autoritariste dhe diktatoriale etj. Etj. Në kohën e sotshme kanë ndryshuar parimet e prindërimit, kanë ndryshuar koha e prindërimit. Pra jo vajza që ka mbetur vetëm atje, po e quajmë në mënyrë eksperimentale, do të thotë që nuk ka pasur mundësi që të ketë kontaktin me prindrit të vet. Jo vetëm kaq, po koha e prindërimit në familje ka filluar të reduktohet. Dhe ka filluar të reduktohet... Po, e është ta pak më pare dhe Suela, që ndoshta ka një rriti, por nuk është cilësore më saktë si kohë. Kjo është e para një që është si kohë fizike, është e kufizuar për arsye sepse koha sociale e angazhimit në jetën publike dhe në jetën private është egzageruar jashtëzakonisht shumë. E para, e dyta, niveli neurotizmit, i lodhjes, i stresit, i depresionit të prindërve ka bërë që ata kur vinë në shtëpi janë të raskapitur dhe në një farë mënyrë keni parë çfarë po ndodh në shoqërinë shqiptare. Po përpiqemi ta zëvendësojmë atë edukatën paternaliste me një lloj hiçi edukativ ose me atë që unë e quaj një lloj teknoprofecie. Një ide që është përhapur në shoqërinë shqiptare sipas së cilëve, meqense nuk kemi kohë të merremi me fëmijët tanë, dhe me qenë që nuk kemi kohë, as t'i kontrollojmë, po jo në kuptimin e keq të fjalës, atëre po vëm teknologjinë dhe besojmë që nëpërmjet teknologjisë, celularit, internetit, etj. Etj. Ata s'pari të kenë mundësi që t'jenë të kontrolluar, së dyti të kenë mundësi që të vetë edukojnë, po kjo është një lloj, kjo teknoprofecia është një lloj idiotësie edukative e cila po na jep pasojë jashtëzakonisht të shkëlqyer. Po, dhe dëmet e parë të përuashme do të thënë. Profesor Tushi, duhet që të bëj një pyetje që vlen në fakt edhe për Suelën, duke qenë se siç e thash është nën e dy vajzave. Si e shihni këtë qasjen që duhet kenë për të këshilluar fëmijët teksa takohen me njerëz të panjohur kur humbasin kontaktet me prindërit e tyre, cila është forma më e mirë? Unë mendoj që në situatën që jemi tani, ne kemi nevojë të mësojmë fëmijëve tanë një lloj vigjilence morale, një lloj vigjilence të domosdoshme. Situata është e tillë kur fëmijët janë të rrezikuar jo vetëm nga brenda, fëmijët dhe adoleshentët, për shkak të zhvillimeve të tyre biologjike, psikologjike, të faktit që ata nuk janë në gjendje të administrojnë veten, as nuk janë në gjendje të kuptojnë rreziqet që u burojnë nga vetja. Pra janë më të lehtë për t'u mashtruar, janë më të lehtë për t'u abuzuar me ta. Në këtë kontekst, unë mendoj që kultura e kujdesit dhe e vigjilencës së fëmijëve duhet kultivohet nga prindit dhe mua më duket që sot
është një komponent i rëndësishëm edukative, edukativ. Që do të thotë? Ti mësojmë ata që me të panjohurin të ketë kujdes. Që do të thotë kujdun? Që nga hipja në ashensor, nga kontakti, nga joshjet, nga veprimet e tjera, sepse në fund të fundit ju po e kuptoni që fenomenet e pedofilisë, po edhe të incestit për turp, edhe të incestit për turp në shoqërinë shqiptare, kanë marrë për masat të cilat po shkarkohen mbi seksualitetin e fëmijëve, mbi trupin e fëmijëve. Dhe kjo është një plagë madhe sociale e cila nuk zgjidhet vetëm me anën ligjore, me polici dhe me ndëshkime dhe me gjyqe dhe me burgje. Jo, zgjidhet me parandalim, me kulturë që duhet ja kultivojnë fëmijëve që të dinë të thonë jo. Edhe një herë po e them, ti mësojmë fëmijët që të dinë të thonë jo. Të thuash jo do të thotë që një njeriu për të cilin mund të jetë i mashtrues, mund të jetë abuzues, duhet të di fëmia të thotë jo, po për t'ia krijuar këtë kulturë natyrisht duhet të ndikojë prindi. Edhe mësuesët natyrisht në shkollë. Suela kishte diçka për të shtuar tek sa ju po flisnit dhe pikërisht tek këto këshilla duhet ndalem. Suela, si është? Shikoj, ne sot ndodhemi në situatë ku për shembull në vegjëlinë time ne vinim në orën 1 nga shkolla, hanim bukë, bënim detyrat dhe dilnim në orën 3, ktheheshim tet darkës në shtëpi. Po. Pra ne vetvet ju i ngrini mekanizmat e vigjilencës, ha? Krijonim fantazi përmes lojës, gjenim si të mbroheshim, rrinim me njëri tjetrin. Ndërkohë, pra kjo dua të them që pse ne kalojmë më shumë orë me prindin, sepse sot fëmia rrin në shtëpi, rrin në celular, pra domethënë po fizikisht është në shtëpi dhe ti nuk konsumon kohë aktive me fëmin tënd. Shpeshherë sepse prindrit fatkeqësisht mendojnë se përmes teknologjisë ju kanë pushuar veshët, po do ju dhembi koka shumë më shumë nesër pas nesër. Dhe ndërkohë nuk arrin të kuptojnë se çfarë rreziku i sjell sot imazhi që fëmia shikon në celular, sepse modelet kryesisht me një tendencë edhe pornografike po që orientojnë rritjen e fëmijëve. Dhe prandaj ne kemi sot fëmijë të cilët nuk kanë të ngritur mekanizmin e vigjilencës, që thonë dhe jo, sepse përsa kohë nuk ka komunikim mes prindit dhe fëmijës, i pari person në jetë që mund t'i mësoj fëmijës dhe ta ushqej atë me përveçse me ushqimë, me dije, me dashuri, me përkujdesje është prindi. Dhe pastaj sigurisht është edhe shkolla institucioni fort, dhe sigurisht është edhe komuniteti. Ne kemi tash në këtë rast një komunitet të dobët. Sa të shkojë deri tek shkolla, fëmia është roli i parë i prindit që përmes fjalës, se ne fatmirësisht kemi fjalën, kemi arsyen bashkë me këtë, të flasim me fëmijën dhe të fillojmë të shpjegojmë se çfarë mund të bëjmë në këtë jetën e jashtme, se edhe fëmijë që rrisim në inkubator brenda mureve të shtëpisë, në momentin që do i hedhim në shoqëri nuk do dinë cilën me njëri tjetrin. Pikërisht. Ndaj edhe bëra atë krahasimin me vite më parë kur luanin poshtë pallatit, shkonin në shkollë vetë dhe duket se ka një diferencë shumë të madhe. Që kanë ndikuar sot tek fëmijët tanë. Në drejtë. Pikërisht kjo, kështu që unë do doja ose unë mundohem të paktën me fëmijët e mi që t'ju krijoj vetë hapësirat e kontaktit me njerëz. Sepse ne mësojmë duke vepruar, ne mësojmë duke përjetuar eksperiencë. Hajde t'i japim fëmijëve mundësinë për të përjetuar eksperienca, edhe jo ti, më fal ta them, edhe jo ti lëm aty me një shesh të mbyllur lorash, që të gjithë fëmijët dhunohen me njëri tjetrin, edhe në fund fare nuk arrin asnjë lloj rezultati. Pra ka mekanizma që prindit ndoshta nuk i dinë. Po edhe të pyesin, se nuk është e vështirë. Hajde t'i japim fëmijëve mënyrën se si ata vetë t'i ndërtojnë gjërat, sepse vetëm kështu do arrin ta kenë të tyre në shkollë. Edhe flasim pak më konkretisht, duke qenë se ti je nënë dy vajzave, siç e thash. Njëra 7 dhe dy princesha dhe shumë të bukura, njëra 7, njëra 11 vjeçë. 11. Ai ke folur ndonjëherë në momentin që do takohen me një të panjohur që kanë humbur kontaktin me ty, se si duhet të reagojnë? Patjetër. E ke bërë një bisedë? Unë kam bërë të tregoj. Unë kam bërë vetë eksperimente, po në të mirë me fëmijën tim. Ka ndodhur që në qendër tregtare, që është aq rrëmuj, ne e kemi lënë vet vajzën, mund duket keq dashse për dikë, por është bërë me shumë matje nga pasi i kisha folur që mami, nëse në një moment ti më largosh nga trupi dhe në një moment ti shikon që je vetme, duhet të kërkosh ndihmë tek personi i parë i rritur, që sigurisht mund të jetë një policë apo një gjini femërore për sa kohë vajza ime është femër. Dhe këshilla dytë që unë kisha thënë ishte që nëse ty të afrohet një i rritur, ti duhet bërtasësh, edhe në qendër tregtare. Dhe unë këtë kam bërë vetë me vajzën time. E kam lënë në qendër tregtare në një pozicion dhe ne jemi larguar të dy bashkë me partnerin tim. Po, për të kuptuar si do ishte kemi parë një pozicion. Me thënë të drejtën ishte dhimbje ta shikoje fëmin tënd, që ajo ishte mbledhur edhe i kërkonte tetave që më ka humbur mamin, domethënë dua ta thras dhe nuk e harroj afro një djalë i ri dhe i më bi uloriste, që mos më prek, se unë jam kështu, tash ndoshta edhe kaq nuk është mirë. Po, a shkakton kjo një dëm psikologjik? Në atë moment ajo reagoi. Pra ne jemi me faza, sepse unë isha ai momenti që unë dola dhe i thash mami është këtu. Nuk kupton? Por që për mua, me thënë të drejtën si nën, ishte një moment që të kuptoja që sepse ne ja themi gjërat fëmijëve. Por sa ata majnë,
Kështu që nuk ishte aq i frikshëm, ishim 100 tregtarë, nuk isha në rrugë. Domethënë për fëmin do ishte shumë presion, po ishte në rrugë të madhe ku ka makina, ku ka shumë persona të tjerë. Pra ajo e dinte që ishte shkëputja nga unë diku te 30 sekonda, as një minutë. Kështu që u mundova ta mbaja të moderuar se tek fëmia me të drejtën dhem shumë, por që ja këto janë disa gjëra të vogla që ne mund të ndikojmë tek fëmia jon për t'i dhënë hapësirë. Pra unë i dash një hapësirë sociale fëmisë tim, e lash vetëm. Se duhet t'ja japësh mundësinë, si u rritëm ne, duke provuar, duke shkuar vetë në shkollë, duke u ballafaquar me situata që ata na rrisin. Domethënë, ne mësojmë. Duhet t'ja japim ne mundësinë fëmijëve, jo në celular. Celulari nuk flet, ne flasim. Celulari vetëm ja udhëzon trurin fëmijëve dhe ja çorienton fëmijëve. Një pyetje e fundit edhe për profesor Tushin për të kuptuar nëse është dakord me këtë eksperiment që ka bërë Suela, është kjo forma e dur për të këshilluar, për të edukuar fëmijën për çastin që duhet kenë përballë të panjohurve? Shiko, rrugët janë diverse, mund të përdorin metoda nga më të ndryshme. Ajo që ka përdorur Suela është një lloj mënyre. Po. Është një lloj mënyre e cila jep rezultatin në qoftë që përdoret në mënyrë precize dhe në këtë rast Suela si ka dhënë rezultat dhe uroj për rezultatin që ka arritur në interkomunikimin me fëmijë, me vajzat e saj. Po. Natyrisht duhet paso kujdesi komunikimi dhe kujdesi për fëmijët, duhet sepse kur flasim për fëmijë kemi parasysh për fëmijët nga 0 deri në 18 vjeç, po sidomos për para adoleshentët dhe adoleshentët, kujdesi do më thënë është i diferencuar. Ndryshe është një fëmi 7 vjeç, deri në 11 që është vajza e Suelës, si do të thotë është pragun e ullët të adoleshentës, që do të thotë tani fillojnë komplikimet që i vinë nga brënda dhe nga jashtë, dhe që do të thotë që kujdesi dhe komunikimi me të është pak më ndryshe se është më fëmi, pra ka hyrë në pragun e fillimit të adoleshentës, do të thotë që duhet folur diçka më hapur për disa gjëra. Dhe Suela pa diskutim që e bën se është elit e shoqërisë shqiptare, i ka një urrëtie nevojshme, jo për fëmijët e vet, për vajzat e vet, apo dhe për pjesën tjetër të shoqërisë. Ndërsa kur kemi të bëjmë me adoleshentët, problemi është pak më ndryshe. Megjithatë, u them, në sistemin e komunikabilitetit me fëmijët tan, ne duhet jemi me të vërtet shumë të kujdesshëm. Pra me ta duhet të komunikojmë. Mua më vjen shumë keq që ky hiqje edukativ i familjes shqiptare, dhe po e them shqip, që ne kemi pjesa më e madhe. Unë gjithmonë them fëmijët dhe adoleshentët tanë janë viktimë, nuk janë fajtorë, janë viktimë së pari të familjes dhe të problemeve që ka familja që ka zbeur funksionin edukativ dhe ky është problem global. Të tërë sociologët dhe filozofët po thonë që familja po e humbet funksionin edukativ, së dyti të shkollës, që është një institucion gjithashtu edukativ që ndikon në këtë. Kështu që unë mendoj që në të gjithë këto institucione dhe dy figurat kryesore edukative që duhet ndikojnë në formimin e stofit edukativ, të kulturës dhe të vigjilencës tek fëmijët tan janë prindrit të familjes dhe mësuesit në shkollë. Në qoftë se këta nuk do ta bëjnë këtë detyrë, atëherë ne fëmijët do t'i lëmë në mëshirën e fatit, në mëshirën e rrugës, në improvizimet momentale dhe përballë rreziqeve që u vijnë nga brenda për shkak të moshës, dhe duhet ta theksoj prapë, të rreziqeve që u vijnë nga brenda për shkak të moshës, të pjekurisë së parakoshme seksuale dhe të mungesës së pjekurisë së tyre për të gjykuar për seksualitetin dhe për anën fizike të tyre, dhe ky është një rrezik shumë i madh për fëmijët dhe adoleshentët tanë. Dhe është elementi kyç i abuzimit ndaj tyre dhe deri pastaj tek fenomenet e tjera që kanë të bëjnë me institucionet e edukimit. Është kompleks problemi dhe unë mendoj që duhet ta shikojmë kështu. Profesor Tushin, ju falenderoj shumë, jo vetëm për opinionet, por mbi të gjitha për këto këshilla të cilat janë me shumë vlerë për shoqërinë shqiptare. Ju falenderoj që ishit në vizionin e pasdites. Ju falenderoj, falenderoj dhe Suelen që se kam takuar, se vajtëm kaq kohë se jemi parë në për studio. Shpresojmë të jemi në studio një ditë. Me shumë dëshirë. Suela, ishte shumë kënaqësi që të ishim në vizionin e pasdites. Faleminderit. Ne do të shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi pas pak.